Policia e Durrësit ka vënë në prag nga paraditën e sotme 18 persona, ndërsa 3 janë shpallur në kërkim, mes tyre topograf, hartograf, jurist, specialist dhe ish drejtues për tjetërsim pronash. Në një konferencë për shtyp, drejtori i drejtorisë së policisë Durrës, Lorenz Sheu, ka deklaruar se është finalizuar me sukses operacioni koduar Rodoni me qëllimin për të goditur veprimtarinë kriminale në fushën e korrupsionit dhe falsifikimit të dokumenteve. Si pasoj e ti, ka rënë në prag nga 18 shtetas dhe janë shpallur në kërkim 3 të tjerë. Bazuar në vendimin e gjykatës së shkallës parë Durrës, numër 98 fraksion 9, datë 23/10/2019, zhvilluan operacionin policor Rodoni për ekzekutimin e masës sigurisë personale, arrest me burg për shtetasit e mposhtëm. Shtetasi AI, 35 vjeç, ish drejtori i zyrës Vendore të regjistrimit pasurisë palushme Durrës, i dyshuar për veprat penale shpërdorimin detyrës dhe falsifikimin dokumentave. N, 34 vjeçe, ish drejtoresh e zyrës Vendore të regjistrimit pasurisë palushme Durrës, e dyshuar për veprat penale shpërdorimin detyrës dhe falsifikimin dokumentave. AK, 47 vjeç, ish drejtori zyrës Vendore të regjistrimit pasurisë palushme Durrës, i dyshuar për veprën penale shpërdorimin detyrës dhe falsifikimin dokumentave. S.I. 51 vjeç, ish kryetari i komunës ishëm, i dyshuar për veprën penale shpërdorimit detyrës. G.B. 56 vjeç, ish kryetari i komisionit ndarjes tokës në fshatin Biz, i dyshuar për veprat penale shpërdorimit detyrës dhe falsifikimit dokumentave. B.Z. 37 vjeç, ish jurist në zyrën vendore të regjistrimit pasurisë së palushme Durrës, i dyshuar për veprat penale falsifikimit dokumentave dhe shpërdorimit detyrës, e kryer në bashkëpunim dhe më shumë se një herë. M.D. 34 vjeçe, ish jurist në zyrën vendore të regjistrimit pasurisë palushme Durrës, e dyshuar për veprat penale falsifikimit dokumenteve dhe shpërdorimit detyrës, e kryer në bashkëpunim. R.P. 31 vjeç, ish jurist në zyrën vendore të regjistrimit pasurisë palushme Durrës, i dyshuar për veprat penale falsifikimit dokumenteve dhe shpërdorimit detyrës, e kryer në bashkëpunim. M.Z. 41 vjeç, jurist në zyrën vendore të regjistrimit pasurisë palushme Durrës, e dyshuar për veprat penale shpërdorimit detyrës dhe falsifikimit dokumenteve. RZ, 34 vjeç, ish hartograf në zyrën vendore të regjistrimit pasurisë palushme Durrës, i dyshuar për veprat penale falsifikimit dokumenteve dhe shpërdorimit detyrës, e kryer në bashkëpunim dhe më shumë se një herë. DK, 36 vjeç, ish hartograf në zyrën vendore të regjistrimit pasurisë palushme Durrës, i dyshuar për veprat penale shpërdorimit detyrës dhe falsifikimit dokumenteve. SH, 69 vjeç, antar i komisionit ndarjes stokave në fshatin Biz, i dyshuar për veprat penale shpërdorimit detyrës dhe falsifikimit dokumenteve. LM, 68 vjeç, antar i komisionit ndarjes stokave në fshatin Biz, i dyshuar për veprat penale shpërdorimit detyrës dhe falsifikimit dokumenteve. LB, 35 vjeç, përfitues stoke i dyshuar për veprën penale mashtrim. GP, 59 vjeç, përfitues i dyshuar për veprat penale mashtrim, paragrafi 2-3 dhe falsifikimi dokumentave, i kryer në bashkëpunim. GP, 57 vjeç, përfitues i dyshuar për veprën penale, falsifikimi dokumentave, i kryer në bashkëpunim. AD, 31 vjeç, përfitues i dyshuar për veprat penale, falsifikimi dokumentave, i kryer në bashkëpunim. LN, 68 vjeç, përfitues i dyshuar për veprat penale mashtrim, falsifikimi dokumentave, i kryer në bashkëpunim. Gjithashtu, janë ekzekutuar vendimet e lëshuara nga gjykata për detyrim paraqitjeje për 6 shtetas. Nga veprimet hetimore të kryera në funksion të procedimit penal, pas një hetimi proaktiv, duke aplikuar metodat speciale të hetimit, si kryerje përgjimesh telefonike, filmime, përgjime ambientale dhe vëzhgime, ka rezultuar se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin, në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, kanë tjetërsuar një sipërfaqe toke prej 68.000 metër katror, nga tokë shtetërore pa frut, në tokë are, dhe jo kanë shpërndar personave të ndryshëm kundrejt përfitimit. Këtë aktivitet e kanë realizuar nëpërmjet falsifikimit të dokumenteve, si të akteve të marrjes së tokës në pronësi, kartelave të pasurive në regjistrat e zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme Durrës. Këtë sipërfaqe toke ja u kanë shpërndar personave me banim në Durrës, të cilëve nuk u takonte të merrnin tokë në pronësi sipas ligjit. Në këtë veprimtari kriminale janë përfshirë edhe ish punonjës të ish komunës ishëm
dhe ish punonjës të zyrës së regjistrimit të pasurisë së paluajtshme Durrës, të cilët, duke shpërdoruar detyrën, nga kryer veprime korruptive kundrejt shumave monetare në periudhat kohore të ndryshme nga viti 2013 deri në 2018. Si të kanë ndihmuar pjesëtarë të këtij grupi kriminal duke shfrytzuar të dhënat që dispononin për shkak të detyrës në përpilimin e dokumenteve të falsifikuara. Në kuadër të operacionit Forca e Ligjit, për të gjithë shtetasit e mësipërm, ka filluar edhe hetimi pasuror.